Nermin Shurda është me profesion ekonomiste, por pasion i saj është piktura morale. Për disa vitesh ajo pikturon në muret e vjetra të qytetit saj Shkodrës, duke shndrruar ato, por edhe duke përcjell mesazhe të kohës. Nermin i banon në një nga pallatet e zakonshme të periudhës së komunizmit. Ndaj ajo një ditë vendosi të shndrojë pamjen e hyrjes së pallatit të saj, duke pikturuar 10 libra, shumica prej cilëve të ndaluar gjatë periudhës së komunizmit. Ka rreth 40 vite, domethënë, sa është mur apartamentet e kohës së komunizmit. Dhe faktikisht ishte pak mund të shifet në ushta dhe në vene, është i dëmtum si mur. Dhe fakti që duhet me lujt me ngjyra shumë për me tërhik vëmendjen tek ngjyrat që me shmang defektet e murit, zgjodha këtë pjesën e librave sepse ke edhe variacion ngjyrash, edhe temash, sepse domethënë çdo libër ka një motiv të ndryshëm. Normalisht librat janë nërhinë gjanat e mia të preferume. Edhe lapidarin e periudhës së komunizmit që gjendet para shkollës 28 nëntori të qytetit, Nermini e shndroi në një tablo plot ngjyra dhe lule, karakteristike këto për Shkodrën. Pikturat morale të Nermin Shurdhës nuk kanë vetëm ndriçimin e ngjyrave, por ato përcjellin edhe mesazhe të rëndësishme për bashkëqytetarët dhe vizitorët, mesazhe të cilat ajo i përcjell vetë. Disa prej pikturave të saj janë frymëzuar nga piktorë të mëdhej të artit botëror, siç është edhe piktura morale në qendrën turistike të Shirokës. Mundohem që një person kur e shef një mural, domethënë të shoh me ujë se paska dal bukur, por të krijon edhe një lloj emocionit. Për shembull, për pjesën në Shirokë është një pikturë e famshme që është Nata me yje Van Gogut, që është e përshtatur për vendin ku është bë. Aty ka ke një mur rreth 15 meter që ka kenë vetëm beton gri edhe bo me po krahasimin si ka kenë edhe si është bo tesh kjo pjesa nocë me yje edhe për shtatja poshtë ka Taraboshin, ka Liqenin e Shkodrës, ka disa fusha, ka Kalan. Adin, ashtë mesajë që edhe jetë po një pjesë Shkodrës aty për të një piktur shumë e famshme që e njofin tonë bota. Fakti që edhe të tërhik vëmendjen si ishe shqiptar, si ishe i huj, sepse e njofin gjithat e domethënë, transmeton edhe emocionin që këtu ka element të Shkodrës. Pikturat morale të Nermin Shurdhës kanë histori të ndryshme. E tillë është edhe historia se si lindi ideja pikturës morale që paraqet krahët e një shqiponje plot motive të traditës e cila është pikturuar në faqen e murit pranë një hosteli në qendër të qytetit. Në historia është e tillë. Nermini më tha Alma duhet të dhuroj një diçka në hostel mbrën një faqe murit. Unë i thash po bëjmë ndryshe, po ja dhurojmë Shkodrës. Edhe kam vuri këtu vi njerëzit bëjnë fotografi, pra ka një motiv më ardhën në këtë qoshe që mbrapa pallatit ndoshta zot kishin ardhur kur. I banë dhe mesajet janë bajagit se edhe, përdor dhe motive shqiptare, se në kjo se shifni këtu ka përdor motivet folklorit shqiptare, dhe po i nëronë monotonin qytetit, po i thenë monotonin qytetit, duke ngjyros muret e mundshme, pa i prish pun kuj, muret e mundshme, duke i ba me një ide, me një qëllim. Si për të gjithë artistët, periudha e pandemisë ka vështirësuar krijimtarinë e Nerminit. Megjithatë, ajo thotë se ka mundur të realizojë një numër të madh pikturash morale, jo vetëm në rrugët e qytetit, por edhe në mjediset të tjera private dhe publike. Komplet pjesën e pandemisë që kanë të ndrym, po thona, një autorare kur kam mujt me lviz, kam pikturu mure, me që edhe e kisha pa mujtën me dalë aty ku jam e punësume, tek zyra. Dhe jam marrë me këtë pjesë. Më thonë, kam pasë shumë morale gjatë pjesës pandemisë. Piktura morale vazhdon të jetë pak e përhapur në Shqipëri, kryesisht në Tiranë dhe së fundmi edhe në Shkodër. Nermini thosë se shumë vëndet të botës zhvillojnë festivalin e pikturës morale, një festival që ajo dëshiron të zhvillohet edhe në Shqipëri. Për Zërin e Amerikës, nga Shkodra, Pëllumsulo.